Kjo është receta 6000 vjeçare për shërimin e shumë sëmundjeve. A keni dëgjuar ndonjëherë për pastelin? Është kombinimi i një shije të ëmbël dhe fuqia shëruse është e rrallë. Por kjo është një recetë shumë e mirë dhe është shembulli për kryer një kombinimi të tillë. Pasteli është zbuluar 6000 vjet më parë dhe është përdorur në Greqinë e Lashtë, gjithashtu dhe në Lindjen e Mesme. Kjo recetë është përmendur dhe në Iliadën e Homerit, ku është quajtur Intrion. Kjo është një nga gjërat më të shishme që ju mund të provoni ndonjëherë dhe në të njëjtën kohë është plot me ushqyes të fuqishëm. Pasteli është përmendur në Iliada si një ushqim që i është dhënë ushtarve përpara se të shkonin në betejat e tyre për të rritur energjinë e tyre dhe për t'i dhënë forcë. Pasteli është përmendur edhe në të dhënat e lashta egjiptiane, si një ilaç që është bërë dhe konsumuar kryesisht nga gratë, sepse ai stimulon hormonet e tyre dhe rritjen e dëshirës seksuale të tyre. Por çfarë është pasteli? Është një ilaç i përbërë nga dy super përbërës të shëndetshëm, susam dhe mjalt. Pastelin ne mund ta marrim të gatshëm ose mund ta pregatisim vetë, me susam dhe me mjalt. Por si do të pregatisim pastelin? Çfarë do të na duhet? Do të na duhen 300 gram tahin, pas susami 300 gram mjalt organik. Përgatitja. Përpara se të përzieni përbërësit në një tas, mblidhni lëngun nga maja e tahinit në fushat që mbillet. Ky lëng tahini do të ndihmojë të formojmë pastelin. Sasi e vogël e disa farave të susamit mbi topat e lëngut që është i trashë si ngjitës. Do t'i mbledhi ato dhe do t'i mbaj pas vetes. Dhe më pas i mbajmë ato në frigorifer. Gjithashtu, mund të shtojmë disa ara lajthi fistik dhe çfarëdo lloj ara të tjera që ju pëlqejnë. Disa njerëz e bëjnë rosto pasteli, por ne nuk e rekomandojmë këtë, sepse ngrohja mund të shkatërrojë ushqyesit. Pasteli mund të konsumohet si një kur ose meze lehtë, por ju nuk duhet të hani më shumë se 2-3 në ditë. Kështu që ju nuk duhet të konsumoni më shumë. Konsumimi i këtyre dy përbërësve është një mrekulli në mesin e ushqimeve. Pasteli është i pasur në zinc, hekur, fibër, magnez, kalcium, bakër, vitamina, vitamin B. Për të qenë më sakt, të gjithë ushqyesit që trupi juaj ka nevojë. Sipas ekspertëve, pasteli ndikon pozitivisht në rregullimin e yndyrës në gjak, sidomos në rregullimin e raportit midis LDH-s dhe HDL-s, kolesterolit. Pasteli është i mirë për aritmi, hipertension dhe takikardi, gjithashtu rregullon qarkullimin e gjakut. Ky ilaç i lashtë do t'ju japë energji të mjaftueshme për përpjekjet fizike dhe mendore dhe konsumimi i afatgjatë i pastelit do të ndihmojë të reduktoni ankthin, lodhjen kronike dhe depresionin. Rrit në mënyrë të konsiderueshme dëshirën seksuale në të dy meshkuj dhe femra. Ky kombinim ka një efekt qetësues në rastet e stresit kronik brenda 3 javësh të konsumimit të rregullt. Ne ju rekomandojmë ta provoni këtë recetë, sepse ne besojmë se ju nuk do të keni provuar një ilaç më të shishëm dhe më të shëndetshëm deri tani.